Zona e plajit të Durësit, pavarësisht se konsiderohet si territor turistik, në shumë pjesë të saj ka probleme të panumërta në infrastrukturë. Këto pamje i përkasin sektorit hekurudha të plajit të Durësit, ngjitur me shkollën Bajram Curri. Kanali, i cili ka mbirë këtu prej vitesh, është jo vetëm i rrezikshëm për kalimtarët, sidomos në orët e vona të natës, por edhe një problem impret mjedisor. Shtrati këtij kanali, i mbytur me papastërti të çdo lloji, është ndërruar në një vatër të nxehtë mjedisore. Përballë këtij realiteti, banorët janë ata që janë më të zhgënjur, pasi ky territor ndodhet nën administrimin e bashkisë së Durësit. Ky është shumë problem i madh për banorët, Mihal, sidomos edhe për shkollat, se këtu kalojnë gjithë fëmijët, Mihal. U bë më shumë se 3-4 vjet, Mihal, që ne përmbytemi. Erdhë pastrum në fjalë dhe i bëjmë thirrje bashkisit të ndavej tubat se nuk ka zgjidhje tjetër përveç tubave. Në verë këto të zekolera, me thonë të themi të troqet e më vetin që ka shmi. Unë kam shpinë aty, nuk gëzoj të hapë as dimër, as verë nuk gëzoj të hapë as pengjerën edhe derën, me thonë dretën. Të themi troqet me fjalë ka dhe mi, mi u mamë. Bashkia s'o bëjë fare, se ka fare ndërmende që të bëhet, që kanal. Që këtu nuk kalon dot, në erë urinat. E shumë i keq. Të ndrejqë, merë votën, ta bëjë punën. Vja 500 premtime, asë një nuk mbajnë. Ai vendjush dakua ka dhe në të rato premtime. Asë 10 premtime s'ka mbajtë të dërmë sotë. Të ndrejqëm, e marrin votën, gënjejnë popullin, pasaj s'bëjnë asgjë. Plazhi është zonë turistike. Në gjykimin tuaj, sa dëmtohet imazhi turistik i plazhit nga të tilla papastërti në mes të plazhit? Dëmtohet shumë, shumë për fëmijën. Për fëmijën shumë smundje, shumë smure fëmijët. Vetëm na mikrobet, na papastërtia. Vojnë të imaj fëmijët në vend pastër në shtëpi, po kur dalim jashtë na ndotet ambienti. Po turistët vinë këtu? Vinë, po jo shumë, janë rradhuar këto kote fundit. Trembën turistët? Po normale, trembim ne që rrim për dita këtu, jo turistët që normale që trembën. Pak metra më tutje, koshat e mbeturinave janë këthyër për mbys dhe pleherat kanë marrë dhen. Sezoni turistik ndodhet vetëm 4 javë largë, ndaj puna për pastrimin dhe regullimin e imazhit të qytetit duhet të nisë me njëherë. Në të kundërt, sezoni artëshëm turistik nuk mund të jetë tjetër vetë se i dështuar.